I Albania do të jetë pranë nxënësve në vitin e ri shkollor. Me shërbimin më të ri, regjistrim në klasë të parë, të gjithë prindrit apo kujdestarët ligjor do të regjistrojnë online fëmijët në shkollat publike. Identifikohuni si qytetar në portalin I Albania. Kërkoni shërbimin regjistrim në klasë të parë, klikoni përdor. Emri I shkollës në të cilën mund të regjistrohet fëmia do të sugjerohet automatikisht nga sistemi si pas adresës së aplikuesit dhe klasifikimit të bërë nga bashkia përkatëse. Pasi të keni klikuar dërgo, kërkesa do të shqyrtohet nga institucioni arsimor përkatës. Ju do të njoftoheni elektronikisht në rast pranimi apo refuzimi të regjistrimit. Aplikimi zgjat vetëm një minutë. Rrugtimi I dijes nis më lehtë këtë vit.